Ambasadori Filipov mysafiri shpesh në mediat e vendit dhe forumet ndërkombëtare ku angazhohet për integrimin euroatlantik të rajonit, ambicjet e tij si shef i ardhshëm i shtetit i mbështet në parullën për ndërtimin e një shoqërie qytetare si një opsion fitues, për shkak se, siç thotë, të gjithë duan paqë, ambient të pastër jetësor, shëndetësi dhe arsim kualitativ dhe përparim ekonomik. Veten e vlerëson edhe si kandidati mundshëm i përbashkët të më shumë partive, duke shtuar se termi konsensual duhet të definohet më mirë. Za konsensualen, verovatno në cela teritorija bi trebalo da ima... Për konsensual, me siguri se në tërë vendin do të duhet që të ketë mbi 75% pajtueshmëri nga të gjithë njerëzit e partitë politike. Mirpo, kandidati përbashkët mund të merret parasysh, këtë do të akordojnë partitë. Thash, une nuk jam brenda dhe nuk e di se çfarë do të dakordojnë. Unë vetëm do të kërkoj bisedime me të gjitha partitë që ndajnë një ide të këtill për integrime euroatlantike të Maqedonisë me të gjitha çmimet por edhe përfitimet. Filipov thotë se është i vetëdijshëm për rolin kufizues të presidentit të vendit, por edhe për fuqinë shpirtërore, politike dhe sociale që ky pozicion mund ta luajë nëse fokusohet për konsolidimin e shoqërisë. Shpallja e LSDM-s për kandidat të presidencial është e hapur deri më 19 shkurt, kurse vendimi pritet më 5 mars. Për momentin, sipas zbulimeve të brendshme, ende priten rezultatet e anketave të popularitetit të 10 kandidatëve partijak e jo partijak, mes të cilëve deri më tani nuk përmendej emri i Filipovit. Tash për tash vlerësohet se përkrahje më të madhe kanë ministri jashtëm Nikola Dimitrov dhe ish kandidati presidencial Pendarovski, para ministrave Radmila Shekerinska dhe Oliver Spasovski. Iskreno, jedno prašanje do gospodina Osmani.